Rrezikon 4 vite burg, ja për çfarë akuzohet aktori I famshëm turk. Aktori I famshëm turk, Burak Ozçivit, rrezikon që të dënohet me 4 vite burg. Ai akuzohet se ka fyer punëtorët në xhirimet e serialit Kurulush Osman. Në deklaratën e dorëzuar në gjykat, thuhet se aktori në mes të xhirimeve ka nisur të ofendoj kolegët dhe t'i thëras me emra nënçmues, gjë që mund të konfirmohet nga disa dëshmitarë. Megjithatë, aktori I njohur ka mohuar të gjitha akuzat. Në akt akuzë është kërkuar që aktori famshëm të dënohet me burg që shkon deri në 4 vite për veprën penale, thyerje publike në mënyrë të rregullt. Avokati Ozçivit, Serkan Toper, kishte bërë një deklaratë me shkrim mbi akuzat ndaj klientit të tij. Avokati I aktorit të shprehur se në këtë rast është keqpërdorur e drejta për t'u ankuar. Si rezultat I pretendimeve fiktive të dorëzuara në autoritetet gjyqësore, klientit ju kërkuan shuma astronomike dhe kur këto kërkesa nuk u plotësuan, reputacioni I klientit në sytë e publikut u sulmua me deklarata të pavërteta të servirura në shtyp. Ne besojmë me vendosmëri se e vërteta do të shfaqet si rezultati gjyqit dhe se e vërteta do të mbizotëroj kundër oportunizmit dhe pretendimeve të pa baza, citoi gazeta turke Gjumhuriyet avokatin.